Ndërkohë që shkohat flasim pak për fushatën elektorale në 25 prill, do t'i drejtojmë të gjithë kutive të votimit, por ende nuk dim se si do të votojmë, jo për kë do të votojmë, po se si do të votojmë, cila do të jetë fleta e votimit që do të na vihet përpara dhe ku do të duhet të shprehim vullnetin ton. 24 orësh i fundit ka qenë shumë intensiv, votim me shifra kërkon Partia Socialiste, votim me emra Partia Demokratike, një propozimi i Elirian Celibashit, duke se shkon më së shumti nga versioni i Partisë Demokratike, ka patur rezerva për këtë nga Partia Socialiste, detajet në fakt dhe gjithë çfarë ka ndodhur, do të na japë Siona Konomi në këtë moment. Siona, të përshëndes. Përpara se të fillojmë dhe të flasim gjithë maratonën e diskutimeve dhe debateve të ditës së djeshme, më thuaj të lutem çfarë ndos në momentet që flasim aktualisht. Ku kemi mbritur? Në fakt ka kaluar një orë e gjysëm nga orari përcaktuar kur Ilirian Celibashi si kryekomisioner do të duhet të merrte pjesë në mbledhjen që ai kishte njoftuar vetë për të miratuar fletën e votimit, një fletë votimi për të cilën mbrëm komisioni rregullator shpalli mos kompetencë duke ja lënë në duar vetë komisionin shtetëror të zgjedhjeve të merret komisioneri me këtë çështje. Në mjetet e brendshme printohen, grisen dhe printohen sërish modele fletësh votimi me përmasat reale ose të ndryshme si mund të ato në mënyrë që të garantohet një fletë votimi e kuëshme dhe menaxhueshme, por aktualisht mungesa e konsensusit politik, si që ka bërë deri në këto tre ditë që ka dështuar të miratohet fleta, edhe sot po e mban peng mbledhjen. Gjithsesi, Ilirian Celibashi është i vendosur t'i propozojë mbledhje dhe të shkojë drejt miratimit të një flete votimi ku paraqiten të gjithë emrat e kandidatëve. Dhe një fletë votimi vertikale, e cila do të jetë pak a shumë fleta e votimit më e madhe që ndonjëherë votuesit shqiptar kanë pasur, sidomos në Tiranë, pasi për krah emrave të 12 partive do të jenë të shkruara dhe emrat e sakt dhe të plot të 432 kandidatëve. Pak më e vogël do të jetë fleta e votimit në qarqet e tjera ku ka më pak mandate që shpërndahen ato zona zgjedhore. Gjithsesi, Celibashi në tryezën e punës ka dhe një model të vetëm me numra siç e kërkon Partia Socialiste, por propozimi i tij është që të shkohet drejt një fletë votimi me të gjithë emrat e kandidatëve, model ky siç ju e that i propozuar dhe i mbështetur nga Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar, ndërkohë që Partia Socialiste e ka bërë gati që tani ankimimin nëse ky model do të miratohet dhe varianti me numra që ata duan s'do të miratohet. Zoti Eridian Saljani do të depozitoj po sot në Komisionin e Ankimeve dhe Sanksioneve në KQZ një kundërshtim të këtij vendimi, duke kërkuar që të rikthehemi tek një model fletë votimi me numra, që sipas Partisë Socialiste është më e thjeshtë, më pak e komplikuar dhe shmang votimin e pavlefshëm. Në mënyrë që Kasi të mund vendosë nesër për fletën e votimit, se si do të jetë ajo përfundimisht. Por kujtojmë që edhe Kasi është i paparashikueshëm në kuptimin e balancave politike, pasi herë pas here Ilirian Rusmaili, që është propozuar të jetë antar i Kasit nga Partia Socialiste, në fakt por ka një të shkuar me Partinë Demokratike, në mbledhje të ndryshme ka mbajtur qëndrime të ndryshme, herë qëndrime që i shkonin për shtat Partisë Socialiste dhe herë qëndrime që i shkojnë për shtat Partisë Demokratike. Dhe në këtë rast, vota e tij është përcaktuese për të përcaktuar edhe modelin përfundimtar të fletës së votimit, gjithmonë nëse sot s'do të kemi konsensus, i cili mungesa të cilit po shtyn edhe vazhdimin e mbledhjes për më shumë se një orë gjysmë. E qartë. E Siona, për të ndalur dhe pak tek çështja e fletës votimit me numra apo me emra. Partia Socialiste thot që ka mundësi nga tresa është nxjerrje të pavlefshme. Pse këmbullet kaq shumë në këtë në gjykimin tënd? Një listë me emra do ishte më e thjeshtë për gjithë votuesit, sepse do të gjenin emrin e personit, kandidatit që ata dëshirojnë dhe të partisë që ata dëshirojnë dhe do të votojnë. Një votim me numra do të thotë që duhet të mësojmë përmendës të normalisht se cili numër i përket kujt kandidati apo kujt partia. Pse këmbullet kaq shumë në këtë? Ku qëndron diferenca ose kleçka, nëse mund ta quajmë kështu? Në fakt argumenti i vetëm që përmend Partia Socialiste është se një fletë me emra ka shumë tekst, ka shumë material, mund ta bëj shumë konfuz sot ajo qytetarin. Dendësia e madhe e shkronjave do të bëjë që shkronjat jenë të vogla, në fakt, pasi një fletë votimi nuk mund të jetë pafundësisht e madhe dhe mund të ndodhë që njerëz që mund të kenë probleme me shikimin apo me përqendrimin apo mund të mos jenë shumë të informuar, mund ndodhë që në një fletë shumë të ngarkuar, kryesisht për Tiranën bëhet fjalë, të ketë më shumë vështirësi dhe më shumë mundësi për gabime, ndryshe nga një fletë me numra që Partia Socialiste propozon, po në fakt edhe fleta me numra që Partia Socialiste propozon është për sytë e brisht, është e komplikuar. Mbase mund të fshehë kjo qëllimin e kryetarëve të partive ose kryetarit të Partisë Socialiste që duke mos patur emrat e kandidatëve të votohet partia dhe pastaj të mos votohet shumë kandidatë, duke lënë mundësinë që lista apo renditja e bën nga kryetari i partisë
të ngel në fuqi, por kjo është një arsye me mbase, pasi Partia Socialiste argumenton se vetëm thjeshtësia e fletës është arsyeja pse ajo me mendon që duhet të jetë me numra dhe jo me emra, përkundërs Partisë Demokratike, e cila thotë një listë e hapur do të jetë me të vërtetë e hapur ku kandidatët janë të gjithë të shënuar me emra, dhe Partia Demokratike thotë se arsyeja e vërtetë pse Partia Socialiste nuk dëshiron emrat, por dëshiron numrat, është se do të fshë emra problematik, emra me të shkuar kriminale, emra të korruptuar që duke mos qenë me emër në fletë, por duke qenë me numër, mund të jenë më pak të ekspozuar ndaj elektoratit. Por kjo është arsyeja që ngre gjithmonë Partia Demokratike në kundër përgjigje të asaj çfarë Partia Socialiste që do të thotë si ofertë. Marim Tiranën që është qarku me numërin më të lartë mandateve dhe me numërin më të lartë të kandidatëve. Sa janë kandidaturat që do duhet të renditen në listë për Tiranën për të votuar në fletë votimi? Atëherë, do të kemi së pari emrat e 12 partive, së bashku me emrat e kryetarëve të partive përkatëse, me logut e partive përkatëse, një kandidat pavarur që është në Tiranë si Bojka Nabazi, dhe po ashtu, përveç këtyre emrave që janë gjitha shkronja dhe materiale zgjedhore, do të ketë 432 emra kandidatësh që janë të grupuara në kuti në kutit përkatëse të 12 partive që marrin pjesë në zgjedhje. Që do të thotë, në rast se do të veprohet me numra, po them me logo janë rreth 450 fjalë. Okej, në rast se do të veprohet me numra, do duhet jenë 432 numra që njerëzit do duhet i mësojnë dhe të dinë se cili numër ata do të votojnë. Nuk e di sa të gatshëm janë qytetarët për këtë. Ndërkohë, Siona, si pas ndryshimeve në ligj, si pas ligjit... Më lejo Juli të të saktësoj? Po, kush e merë vendimin për fletën e votimit për modelin? Dëshiroj të saktësoj... Së pari, se sa të gatshëm janë qytetarët që ju e thatë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve prej disa ditësh në fakt duke patur të lloj mungese të fortë konsensusi mes palëve, ka bërë rrjetet sociale të tij komisioni një sondazh për të matur perceptimin e qytetarëve, se cilën fletë votimi qytetarët e shikonin më të thjeshtë dhe më të pranueshme. Dhe varianti me emrat ka dominuar gjithmonë në të dyja sondazhet që ka bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, dhe kjo është një prej arsyeve pse Ilirian Celibashi pranon që t'i ofrojë shqiptarëve dhe mbledhjes sot me një fletë votimi me emra, pasi qytetarët kanë verifikuar përmes pjesëmarrjes tyre në sondazh se e kanë më të thjeshtë të zgjedhin emrin e duhur kur emrin e kanë të shkruar, dhe e kanë më të vështirë nëse do të ketë një emër të kodifikuar mbas një numri, dhe duhet hapi një broshur për të parë se cili numër ka kandidati i tyre. Sa i takon kompetencës ligjore se kush e ka të drejtën për të miratuar fletën e votimit, asnjëherë kë nuk u zhvën në diskutim deri më tani për shkak se fleta e votimit ka qenë një gjë krejtë e thjeshtë e konsensuale, sepse nuk ndryshonte nga një palizje në tjetrën. Fillimisht zoti Celibashi ja dha këtë të drejtë, sepse kodiri zgjedhor nuk e parashikon qartë se kush e miraton fletën e votimit. Zoti Celibashi ja dha këtë drejtë komisionit rregullator. Në mbledhjen e parë të TSH-s, Komisioni Rregullator vlerësoi se ishte ai kompetent për të çetë e flojt punonte mbi fletën e votimit, ndërkohë që mbrëmë në darkë pas një pritje të gjatë dhe një taktike politike elektorale palëve, bëri që Komisioni Rregullator në mënyrë të habitshme të ndërpresë punën për fletën e votimit dhe të shpallë me vota unanime mos kompetencë për miratimin e fletës votimit, duke ja lënë të drejtë komisionerit shtetëror të zgjedhjeve zotit Celibashi, i cili po e merrte kompetencë sot për ta ushtruar sot, dhe në rast të mos pajtimit të palëve për vendimin që ai do të marrë, duhet të shkojë në kasë dhe mandej nëse ka ankesa të tjera do të shkojë në kolegjin zgjedhor. Koha premton? Sepse do duhet normalisht bëhet një lloj publiciteti në thonjza që të dimë se si do votojmë. Gjëja më e rëndësishme çdo raund i votimesh është edukimi i zgjedhësve. Aq më tepër kësaj rade kur edukimi i zgjedhësve përkon me një model krejt të ri fletësh votimi ku votohet jo vetëm për partin, por edhe për kandidatin. Për post kësaj do të duhet që edhe të merret në konsiderat dhe provimi i fletës votimit, i cili për shkak të elementeve të sigurisë nuk bëhet në Shqipëri. Gjithsesi, kompaninë që kanë marrë pjesë në tender nga informacionet deri tani shprehen të gatshëm që janë ende në kohë për ta printuar edhe për ta sjellë nga jashtë Shqipërisë në Slovenië. Një është bërë herën e fundit, nuk e di ku do të bëhet kësaj radhe kur të shpallet tenderi për këtë çështje. Pra është në një anë edukimi i zgjedhjeve, çka është shumë i rëndësishëm për të parandaluar votën e pavlefshme dhe gabimet që mund të bëjnë pa dashje qytetarët, dhe nga ana tjetër edhe urgjenca për ta printuar fletën e votimit dhe për ta sjellë në kohë dhe për ta shpërndarë në qendrën e votimit në 25 prill. Asnjëherë si kësaj radhe nuk ka qenë kaq e vonë miratimi i fletës votimit.